Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me emisionin Fakt Plus, drejt për drejt këtu në Tribuna Channel. Nisma për Kosovën është duke mbledhur në nënshkrimet, siç pretendojnë ata për rrëzimin e qeverisë. Në këtë parti thonë se brenda javës do të arrinë mbi 40 nënshkrime për realizimin e këtij mocioni. Për të diskutuar rreth mocionit, sot më ndryshe do të kemi një debat në studio. Nga ana ime djathtë është këshilltari politik i kryeministrit Mustafa Faton Abdullahu. Mirë se vini. Mirë se u gjeta, faleminderit. Ndërsa në anën time të majtë është Femij Hysena, antar i kryesisë Nisma për Kosovën. Mirë se vini. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Po nisim me ju bisedën, zoti Hysena, nga që ju keni iniciuar këtë mocion për rrëzimin e qeverisë. Pse nisët dhe deri tani sa keni arritur të mbledhni nënshkrimat? Po, duke pas parasysh rrjedhën logjike të ngjarjeve dhe duke pas parasysh mos funksionimin e organeve kryesore të shtetit, siç është parlamenti, në shumë të rastin edhe qeveria e Kosovës, atëherë ne, duke u bazuar në kushtetutën e Republikës Kosovës, e kemi nisë këtë iniciativë në mënyrë që të japë mundësi edhe deputetëve tjerë, në kuptohet që edhe deputetëve të pozitës, edhe që të reflektojnë në mënyrë që kjo qeveria cila në shumicën e rasteve ka dështu të adresoj tema të rëndësishme për vendin, të vijë në votë besim, dhe ne mendojmë që kjo qeveri e meriton që të shkojnë qëtëpi. Zoti Abdullahu, Nisma për Kosovën për thotë se qeveria ka dështuar në realizimin e shumë premtimeve që ka dhenë. Si e keni parë ju Nisma në këti emocioni? Shqyqoni është një nismë që nëse vlerësohet në aspektin ligjor, drejtës kushtetuse dhe aspekte tjera të kësaj natyre, pra mbi parime demokratike, atër mund thutë se s'ka asgjë të keqe, parimisht po flasim, por pra është në të drejtën e tyre, ndërko që ne konsiderojmë se është e pa drejt, e pa justifikushme, që të shkohet me një qasje të tilë, sa do që ka një element që në base në njërat ndryshme mund të justifikohet se po kërkohen mënyra legale për të bërë diçka të tillë, që është në të drejtën e tyre, prap duke potencuar se ne konsiderojmë që është e pa drejt, po nuk bëhet në forma tjera që në mënyrat ndryshme mund të kualifikojmë si herë të dhunshme, herë delikvente të kësaj natyre. Pra një fije kësaj nisme të nismës dhe të quenim si pozitive, por në aspektin parimor. Për ndryshe, konsiderojmë se nuk ka asgjë që do t'ishte justifikushme për të nisur një qasje të tilë. A do të arrijë opozita me iniciativën e nismës që ta përmbush këtë mocion? Është pyetje për zotrin, po ne konsiderojmë që jo. Jo për shkak të kalkulimit të numrave që bëhet, është në të drejtën e të deputetëve që do të vendosin për diçka të tillë. Por si qeveri, ne konsiderojmë se kemi bërë shumë punë të mira, kemi krijuar një bazë mbi të cilën mund të strukturohen ende punë të mira, nga më të ndryshmet, edhe kjo qeveri, jo që nuk meriton të shkojnë në shtëpi, po është e domosdoshme të vazhdoj punën, është e domosdoshme, konsiderojmë ne, që të mos e ndalë punën në emër të mbrojtjes e interesit nacional të Kosovës, në emër të rritjes e kualitetit të jetës qytetarëve të Kosovës. Po, pikërisht, nëse unë nuk kam pritur ndo një mendim tjetër të zotit Abdullahu dhe të eksponentëve në qeveri, sepse për ta sa më gjatë që të shkoj kjo është më mirë po për qytetarët e Kosovës, si dhe për institucionet tjera të cilat e mbikëqyrën këtë qeveri dhe parlamentin, kjo qeveri duhet sa ma shpet që të shkojnë në shtëpe. Ne kemi provuar edhe me iniciativat të tjera, si grupime opozitare, por me gjithatë tashti, me këtë që e ka bërë Nisma, i ka dhe mundësi që këty në paknacive që janë në kodrë të partnerve qeveritarë, ne i shumë për ditë dhe me shumë dëgjojmë kundër akuzat të partnerve qeveritarë, sepse me një farë mënyre këta janë dërzu. Këta e kanë lanë kuvendin, që që keni po dhe në seancën e fundit, nuk vije përveç kryeministit, shumica ministrave nuk ishin prezent, nuk vije krye parlamentari në seancë, u dhiqet prej nën kryetarëve kuvendi. Pastaj në pjesën e dytë seancës u ndërprej për shkak mungesës të kuorumit, kjo është një seriozitet dhe qytetarët e Kosovës nuk e meritojnë
drejtojnë në këtë qeveri. Mirë po, unë do të filloj në fillin e formimit të kësaj qeveri. Kjo qeveri është, ka orë si rezultati trafikimet vullnetit të qytetarve nga këto dy parti, sepse nuk besoj që Lidha Demokratike e Kosovës ta ketë marrë votën që të bëjë koalicion me Partinë Demokratike, sepse ka drejt, por nuk e ka marrë votën me atë qëllim. Por nuk e ka marrë votën po ashtu që ta bëjë zotin Hashim Thaçi president Republikës Kosovës, po ashtu Partia Demokratike e Kosovës nuk i ka fituar zgjedhjet që për t'ia dhënë qeverinë një partije tjetër në këtë rast. Por për interesat ngushta dhe për ti kryer disa detyra të cilat i kanë pasur objektiv, e kanë bërë këtë koalicion që mund të them që në të mitë përmend disa për sukseseve zëti Abdullahu dhe unë dhe t'i pranaje, sepse ne si parti edhe lideri jun i gëzohet vazhdimisht sukseseve të qeverisë tonë, të shtetit tonë, nuk jemi një i listë, do të thonë kemi shef që të prosperoj mirë, po aty ku jemi momentalisht ne nuk jemi të nënshë, po ky zë nuk është vetëm jonë, është zë i qytetarëve të Kosovës, pranë të cilëve jemi për ditë ne me të gjitha aktivistët, me liderët tonë. A mund t'i kundërpërgjigjeni kësaj, zoti Abdullah? Shqyrë, po flasë si këshiltari kryeministrit Mustafa për çështjet se pse një parti ka hy në këtë koalicion apo në të tjetër mbase mund të fliste ndonjë aktivisti partisë i LDK-s në rastin konkret apo dikush tjetër për çështje parimore. Kur votojnë qytetarët për një parti për substancën e cila afron ajo si ofertë politike të tjetër, nuk parashihen gjitha gjërat se si do të rrjedhin. Gjërat ndryshojnë në vazhdimsi, prandaj është vullneti i qytetarëve ai që përcakton bazën mbi cilën mandej ne si qeveri kemi ndërtuar një program qeveritar dhe kjo është e rëndësishme që programi qeveritar është i strukturuar në bashkëpunim. I mjafton shumë më shumë se sa ajo që i cek këtë ju se çështje morale, politike dhe të kësaj natyre të partisë. Unë po ju flas për çështjen programore të qeverisë. Ju folët për çështjet politike partijake të partisë. Unë po ju flas edhe herë po e citoj të programit qeverisës. Kjo është më rëndësi për ne, nga se ne kemë bërë një koalicion që është marrë vesh dhe vazhdon të mirët vesh për çështjet rëndësishme, kapitale të udhëtimit të Kosovës, në mbrojtje të interesave të Kosovës, në rrugtimin drejt bashkimit evropian, edhe për një jetë më të mirë qytetarëve të Kosovës. Këto janë parimet mbi të cilat mendoj se ka një program e i cili po zbatohet në forma ndryshme, në mënyrë të vazhdueshme. Është tjetër në të drejtën, detyrën e ju që ta kundështoni. Është mirë që ju po konstatoni ashtu se ju i gëzoheni përparimeve të çfarë do natyre qohën, që ta ndigjosh këtë nga një opozitë e cila më përgjithsi, po flasë më përgjithsi, ditjet nga një herë në qasin e saj, ju vetëm nga një herë me kundërvajtje, herë delikvente, herë të veproj me metoda përjashtuese edhe me vlerësime e akuzat cilat konsiderojmë se janë të paqëndrueshme, është mirë ta ndigjojmë nga ona e ju kjo, po është mirë që ta keni parasysh se është një program dhe ky program është bazë mbi cilën ne po vazhdojmë. Mendoj unë, zoti Abdullahu, që qeveria ka dështuar në çështjet kryesore, të cilat kanë qenë interes edhe me cilat e ka marrë votën e qytetarëve. Ka dështuar. Zoti Hysena, ja mund t'i përmendni? Po. Specifikisht ato ka dështuar, kanë premtuar shumë mira vende, qindra mira vende të punës që nuk kanë ardhur ato. Vazhdimisht manipulojnë me shifra. Ne kemi zvogëlim të vendeve të punës. Mirë po, këta mendojnë që kanë ardhur të rritja e vendit punës, kjo është një manipulim sepse ne bazohemi në statistikat zyrtare që të entit statistika si enti pavarë. Ajo që ka unë mendoj, po enta kryesore e bashkimit të këtyre dy subjekteve e shfajsojnë këtë rast zotin Abdullah, sepse ndoshta nuk është në organet e partisë, por po enta kryesore është që këto dy parti e kanë pas njëra prej këty në qëllime o konë bashkimit që të mos i hapën çështjet e fundeve të cilët i kanë keqpërdorë të dy këto parti. Si fundin vendita thret, si fundin e 3%-shit. Dhe kjo ka qenë ajo tema kryesore. Pastaj, jenë bo bashkë edhe për të quë për parë disa prej. Unë mendoj që nëse quën sukseset të kësaj qeveria janë që vazhdimisht në agjende ka mojtë gjykatën speciale, që ka qenë edhe ne mendojmë që është e dëmshme për Kosovën, demarkacionin edhe
Asociacionin e Komunave Serbe. Këto kanë qenë temat aktuale në këtë qeverisje. Më vonë edhe do të dalim edhe tek tema e demarkacionit, por fillimisht nuk na dhatë një përgjigje konkrete se sa keni arritur të mblidhni në shkrimi pasi që keni deklaruar që gjatë kësa jave do arrini shifrën mbi 20. Unë mund të them me kompetencë që ne jemi duke harmonizuar tekstin e mocionit, sepse në qëfëse duham që ne të kemi vetëm në shkrimet e njerëzve të opozitës, atër tekstin e këshëm bërë shumë letë, mirë, por ne pretendojmë që në kadrë të këti mocionit do të kemi pa tjetër edhe disa pejtë deputetve në shkruse dhe të opozitës, që disa dhe publikisht e kanë shprej që do të nënshkruajnë. Me gjithë të me marrëveshjen e koalicionit deputetëve nuk u lejohet që të votojnë nisma si kjo kundër rrëzimit të qeverisë. Çështja e marrëveshjes së koalicionit është çështje e deputetëve të pozitës, mirë po kryetari që kanë nënshkruar ato, kur e kanë bërë atë marrëveshje, me siguri nuk i kanë pyetur ka deputetët, dhe kështu që deputetët janë të pavarur në vendimin e tyre. Ne kemi një numër shumë të madh këtë ditë, faktikisht që jemi duke bisedu, duke lobuar me deputetët e pozitës, por për hir të asaj që po bëhet presioni jashtëzakonshëm në deputet, ju e dini që edhe për çështet këto që quhen çështje madhore për qeverinë, demarkacioni e këto, bëhet presion në deputet e pozitës se në qëse nuk e votani ju, ne do të shkojmë zgjedhje, po ju nuk do të jeni asnjëherë pjesë e listës votuese. Kjo është një presion që më ulët s'ka qysh, sepse një njeri nuk mund të vendos për kush do të jetë në listën votuese kështu më radh. Zoti Abdullahu, dje patëm edhe vizitën e senatorit amerikan John McCain, i cili edhe dha shumë mesazhe nga seanca solemne kur ju adresua deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Ai aty përmendi edhe se ushtria duhet bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese, por se edhe demarkacioni duhet të ratifikohet nëse qytetarët dëshirojnë liberalizim të vizave. Si keni parë ju këto mesazhe? Po shiqoni, është e qarta e çfarë në është thënë edhe dje nga dy ndërkombëtarë që vinë nga dy shtete mike, qoftë Shqipërinë, qoftë Gjermaninë. Dhe është thënë në mënyrë qartë, jo me ekivoke, jo tërthorazi, është thënë drejt për drejt ajo çfarë mendohet edhe për demarkacionin, ajo çfarë mendohet edhe për raportet tona në qarshi Evropës dhe shumë për zhvillime, po konkretisht edhe për demarkacionin, pra është thënë që të votohet. Nuk ka në asnjë variant, në asnjë mënyrë që mund të dëshmohet që çfarë do rrethone, me çfarë do ekspertize se është bërë apo bëhet presion ndaj deputetëve. Është plotësisht e saktë që deputetët vendosin mbi vullnetin dhe ndërgjegjen e tyre. Ne si qeveri, ajo çfarë konsiderojmë se është vitale, më e rëndësishme për ne, ka qenë që ta sjellim punën deri këtu ku e kemi sjellur dhe konsiderojmë se kemi bërë punë profesionale, punë e cila është bazuar në ekspertizë shkencore, punë që është bërë kohë të gjatë nga komisionet të ndryshme, nga ekspert të shumë, nga ekspert pamvarur, që përkrahet në forma ndryshme nga aleatët të ndërkombëtar të mirëfill, që na e dojnë të mirën edhe kanë dëshmuar që na e dojnë të mirën. Kretë të bashkë na japin neve konfidencën si qeveri ta dërgojmë në Kuvend. Jo pse nuk janë të rëndësishme për ne numrat se kush do të votoj për apo kundër, janë shumë të rëndësishme, nga se është pjesë tjetër e kësaj procedure. Po gjetjet cilat janë bërë, ne si qeveri pa hezitim e themi se këtu është kufiri. Tani mbetet çështja te deputetët, te kuvendor. Si qeveri ne jemi të pa hezitushëm në atë që e ka thënë Komisioni Shtetëror që në fillim dhe gjithë të tjera që e kanë bashkan gjitur kësaj të vërtetë që ne konsiderojmë është e në të mirë të Kosovës. Zoti Abdullah, ekspert pikërisht deputet, fatmirësisht që ndoshta rrallë ndonjë një ekspert i asaj fushë tjetër deputet, por deputet nga partia në pushtet e kanë kontestu në këtë version që është demarkacioni. Po nuk e jep të drejtën ati që as tjetë më i menqur, më profesional, më kurqë. Nuk them që jep të drejtën, po neve ende nuk në ka bindë. Neve, them fjallin për deputetet e partisë tonë, nuk në ka bindë se aja shënimi vijës kufitare është i drejtë. Endës jemi bindë, po të bindëme, ne jemi për këtë qështje. Por,
Mënyrën se si është qasë prej fillimit qeveria, me komisionin, pastaj një erë e mbajti një debat disa orësh, në cilin 90% e diskutimeve, ndoshta keni qenë edhe një pjesë atij debati, 90% e diskutimeve kanë qenë kundër këtij shënimi. Jo, vetëm kanë qenë më të zëshëm, po më pak me argumente. Mirë, 90%. Po them, më të zëshëm. Kanë qenë kundër. Pastaj, kur kontestuohet diçka, menduan, faktikisht qeveria mendoi që po ta bëjmë një komision që do të ketë edhe përbërje ndërkombëtare, ne do të bim në atë kurth. Ne nuk rrobë në atë kurth. Nuk është punë kurth, është për justifikim për ta bindur gjithkënd që do më shumë gjetje, më shumë fakte, në asnjë mënyrë është të hapim kurth tani. Un po mendoj që është gabimi u bën fillim, pastaj ka vazhduar me gabime të tjera, siç është komisioni shtetëror për matin e territorit, që për mua ka qenë gabim sepse është thjesht nga krye akademiku, e cili e ka bo fet në akademi dhe tash vazhden edhe me këto gjëra. Ja, unë e s'kisha thonë asë për zotin Bulliqa që e ka bo fet të tego punë ati, po... Ju që ka mund të krenuani për këtë punë, mund të them që zotit Isa Mustafa gjatë ti mandati, ju kanë bashku disa njerës militant, ndoshtë atë partijisë edhe në akademi, këta mund të logarit një si sukses, mund të logarit një që edhe akademi në keni në kontrol, të më thonë se po shifët edhe kjo, a që me keqë kërë në këtë komision e qëtë që ne jemi rritë. Ka morë vlo, ku ne henëm në meqë. Këto së pëmonim në me kuptu. Jo veqëm këto, së pëmonim i kuptu edhe shumë senet tjera si opozit për fatin keqë tonë, pavarësish insistimeve edhe ndërkomtarve që jënë dëshmu se ta dënë të mirën, të ka ardhë edhe është ullë me ju, edhe ju ka të regu se kë kufi nuk është i dëmshëm, kë është në interes të Kosovës dhe të qytetarve, njërë të përsëritur, po ta kishin gabim, do t'ishin më hezitus, po mos të analizonin ata, nuk do t'ishin kaq zëshëm, ata e bëjnë këtë njërë të vazhdushme për të ndihmu Kosovën, por është opozita, ajo që e ka ngrit kauz me të vetmin qëllim, mbite për të ndërtuar interesin e sajtë, ngusht, partia klanor dhe për të hequr qafe, si ku ndërthon ata, këtë qeveri gjë që është plotësisht e papranushme, mbi këtë interes të madhë qytetarëve, nga se ju opozita për i leni qytetarët pa viza. Jo, së është vërtet. Po është ju opozita që po thuni se ne i kemë votat. Hipotetikisht, po ju jeni ata që po votoni kundër, ata si po i bie. Po tjetë pikë e randitës, cili deputet është për liberalizim të vizav, ketë votat e opozitës, qështë e kanë nënshku këtë janë për liberalizim të vizav. Edhe nuk kanë i dhonë asjo ma shumë se na për këtë vend. Por, qështja që ne e kemi teritorin shumë të vogël edhe nuk kemë arsye që t'japëm teritor për liberalizim të vizav. Këtë nuk e dojnë asë qytetarë që për ditë me te për për shprejnë këtë punë. Është shumë akuzë e madhe me i thonë, kësaj qeverie, ati komisioni, komisioni tjetër shumë ekspert dhe edhe ndërkomtarve që po japin shesin teritor. Si mund t'i thuni, Mr. Kane, që ishte dje që aj po thëtë, shit një teritor morizi, jep një teritor. Mr. Kane, ta shka the, i the, ati dhe shumë të tjerve si aj ndërkomtar, që na e dojnë të mirë dhe kanë dëshmu në forma ndryshme, ju tash i thatë që aj na pas ka thonë edhe, jep një teritor, morizi. Jene njeri, me siguri që i deni në cilën stat, dështë qështja dhe liberalizimit viza, unë mendoj, edhe kam arsyet mendoj, që edhe po të votanim, demarkacionin, po të kalaj, edhe pa vota tona mund të kalaj, keni ju numra, pëse si bani, dhe më thonë problemin kërësore keni me partite juja, edhe po të bënë ato, problemi nuk dhe tjetë automatikisht dhe bëhet liberalizimin, sepse aty thuët që demarkacionin është kusht përmesh bloku procesin, dhe më thonë, ande ka më shku për të vijet, për të artit. Jo, kështu për e konsideron, ashtë shkruat në vetë faqin. A doj binde një thirjeve të senatorit Amerikan John McCain, i cili tha se është koha kur duhet të ratifikohet demarkacioni për të ndjeku rrugën evropiane? Ne jemi mirë njës për jetë njerëzve me zhveton që nga ka ndimu. Edhe na mendojnë që duhet në ndimojnë edhe në këtë rasë që darëm nga kjo qërësokak, unë mendojnë që nuk ka qenë qasja serioze e qeverisë, me një farmire ka kryu konfuzitet edhe në qarëshet ndërkomtare. Kjo, po të ishte një qasje transparente, sepse janë qështje shumë të rëndësishme për vendin, ju e dini që në disa hapat më hershëm, edhe pse u theqë, për një partijet ma dhe një partijet vogël qeveria, ka pas një qasje tjetër në dajasaj që kanë vëtu dhe deputet të Lidhë Demokratikët Kosovës për shumë rastet më herë. Por, unë mendoj veç edhe pak, mendoj që qeveria me qasjen, sidomos me punën që ka bon, jo serioze, në dialog, i kanë dimun vetëm sërbisit e arrin objektivat e vetës, sepse kjo përshifë që në zjedhet e përgjeshme, ata që kanë negociu me Kosovën, fitun shumicën, tash fitaj edhe presidenti Vučić,
Pastaj, ndikimi i qeverisë sërbe në Kosovë është shumë, sepse shumë i madhë. Ne mendojmë që i kemë... Minimal, jo minimal, është minimal, jo shumë i madhë. Shumë i madhë. Jo, nësë një mënyrë, se është akuze... Të, e kontrolën, e kontrolën, veç një diçka, zote Abdullah, e kontrolën listën sërbska. Jo, jo, ajo është punë tjetër, por lista sërbe nuk mund ta kontrolloj qeverinë. Edhe shumicën, edhe shumicën e vendimeve të qeverisë i kontrollon. Që ta shpjegoj, ne dialogun e kemi obligim edhe ndërkombëtar. Një dyshim që e kam bazuar. Dialogu bëhet për ta forcuar. Jo, lutem, një dyshim, për ta bazuar e kam këto. Zoti Ramiz Kelmendi, ka qenë një flitet nëpër, se unë nuk e di kurse në njerëz se kam pasur. Po nuk është zoti Ramiz Kelmendi, po do ta them, po e marr se është Ramiz kryeministri, njëri dy që numri 2 i qeverisë, është njeriu që e importon më së shumti produkte nga Serbia. Dhe vetvete jo, logjika ekonomike të thënë që Serbia duhet me lëvuar që e njëri me dal numër 2 në qeveri. Jo, është akuzë plotësisht e papranueshme. Është akuzë, është lutem, nëse doni më një apo akuzat nga më të ndryshme për partinë, për të gjitha prej gujën i telegumë dhe vini. Kështë dyshim? Dyshim, jo, në asë një mënyrë. Jo, qëfar po thundi se qeveria Sërbise pas ka morë në dorë këtë kontrolin e qeverisë Kosovës, po shtrit, vetë se juve s'po ju do këtë kjo qeveri, pëse s'po muni me rëzu këtë qeveri, me bërë se akuza, është e papranushme. Po zëdhënës mas pare. Ndigjo, kur jeni e mnuk qiltar, komendu që jetë zëdhënë se jem gëzu shumë. Po, së është problemi, mëse personalizo, mënyrën si ku në përgjësi. Ajo që farë po thu, ky ndikim i qeverisë është plotësisht i papranueshëm. Unë mendoj ashtu, po jo e mirë që po bazoje dikon, je planifije, po jo. Ja e bazova shumë mirë. Importuesi më i madh i produkteve. Jo, mos e personalizojte një biznesmen për me marrë gjithë. Jo, jo, ne s'po themi që ai ndalohet ai biznes bëhet, a ka ligje që ndalojnë apo janë marifete të opozitorëve që i trumbetojnë asaj se po hyn modhi këtu dhe ne po. Edhe për çështën e Jablanovicit, e keni thënë aq gjatë. Jo, jo, është zgjedhur aq mirë. Mjafton të përmendet mënyra se si kjo qeveri e ka menaxhu punën e murit në veri, për të parë se sa fleksibile, sa e mirë, sa pragmatike dhe në fund funksionale është. Kjo qeveri e kryeministit Mustafa. Kjo të regon se... Jo ne janë një njerë të bëhen gjerët, pas taj e s'ka nevojnë për vendim. Nuk përdorim dhunë për ndalë gjërat të kësia. Ne përdorim mekanizma institucional për ndalë çfarë do të keqë gjithë që u dëshmua mënyrën më të mirë të mushme nga jo çfarë bëri kryeministri Mustafa te problemi i rrëzimit të murit. Është diçka bravuroze që duhet i duartrokitet edhe gjithë të që e kanë bërë edhe ata. Muri ende edhe atje është duke bërë. Zoti Abdullahu, do doja sepse minutat e rezervuar për emisionin Fakt Plus janë të shkurta, do doja për fund të merja edhe një përgjigje se kur do të riprocedohet demarkacioni. Kryeministri Mustafa ka thënë se brenda këti muaje, por a mund të dim më saksisht se cila është dita kur do të shkojnë në kuvend? Ashtu si kundër ka thënë Kryeministri Mustafa, pra brenda këti muaj, por nuk mund të specifikojmë sakt me datë kur, jemi të interesum shumë që ti kemi numrat, të dim se ti kemi numrat, nuk e dim saksisht ka indice, jo fakte ende, indice për të pasur parasysh listën sërbe se mund të jetë votuese e demarkacionit, por nuk jemi të sigurt. Edhe kjo do të merret në parasysh dhe mandej brenda këtij muaji ne do t'ju njoftojmë se kur do të procedohet tutje, gjë që gjithsesi do të procedohet se është punë që ne si qeveri e kemi kryer konsiderojmë mënyrën më të mirë të mundshme dhe asgjë nuk na pengon që ta procedojmë tutje. Faleminderit shumë që ishit në Fakt Plus dhe ndat gjithë këto informacione për shikuesit tan. Faleminderit. Faleminderit shikues të nderuar për vëmendjen tuaj, unë juftoj që edhe më tej të qëndroni me programet që ju ofron Tribuna Channel. Pas pak ju pret pas ditë në Tribunë me Mirjetën. Deri në takimin tonë të radhës, e që është javën që vjen, mirëmbeqje.